dy luftime të forta dhe shpirt gare. Edicioni 4 i turneut të boksit Titan Fights duroi për orë të tëra emocione pafund në pallatin e sportit Ramazan Njala. I konceptuar si një spektakël ku ndërthurën paradat e bukuroshave të Miss Club dhe performancat artistike të këngëtarëve të njohur si Luis Eli dhe Shkurte Fejsa, me ndeshjet e boksit dhe kickboksit profesionist, turneu tregoi se qyteti bregdetar ka një numër të konsiderueshëm boksierësh të rinj, që premtojnë shumë për të ardhmen e këtij sporti. Besoj se kemi bërë një punë shumë fort të dy muaj, si shifet sot është komplet pallati sportit të mbushur. Ne kemi dy objektiva sot, pallati sportit të mbushet plot, siç e kemi sot, edhe objektivet e tjera janë t'i urojmë suksese djemve kuqezi. Dursi këtë vit ka qenë kryeqendër e shumë eventeve sportive ndërkombëtare, si Champions Liga e shahut, turneu ndërkombëtar i peshngritjes dhe së shpejti pritet të marrë një status të ri. Vitin tjetër do të kemi vlerë si qytetin European Sportit, Shkodrën, por shumë shpejt do të kemi dhe Durrësin si qytetin mesdhetar të sportit. Zhvillimi për të katërtën herë i këtij turneu boksi në qytetin bregdetar flet për një vëmendje të shtuar institucionale ndaj këtij sporti burrëror. Qyteti Durrësit është një qytet i cili ndër vite ka nxjerrë sportistë elitar kombëtar ndërkombëtar. Aktiviteti i boksit që po zhvillohet në qytetin e Durrësit është një vlerë e shtuar e qytetit. Është një performancë shumë mirë e sportistëve shqiptarë, dhe atyre amatorë dhe këtyre profesionistëve. Pra, sporti është ai që jep këtë atmosferë. Në fund të eventit, gjerdanin e turneu Titan Fights e rëmbeu boksieri i Teutës Sergjus Toçi, që rezultoi fitimtar në kryendeshjen e mbrëmjes së diellës. Se, kisha ta të fjerë, ata ne ta fjerë mundi. Zënë të tri, Luiz Eli V. Ripin për kampionin e kësaj mbrëmje, Ergjus Toçi.